Përshëndetje, unë jam Iklevan Zeqo, jam shefi i Hotel Suprem, ku sot do ju prezentoj disa pjata që do gatuojmë me vaj ulliri. Atëre, pjata e parë që do përgatisim është një tris peshku, ku janë tre produkte peshku të ndryshëm, janë të gjitha të marinuara në kripë dhe sheqer, dhe pastaj i lëmë të marinuara në vajin e ullirit për disa orë. Edhe do shërbehen me salca dhe sallata të ndryshme. Atëherë do fillojmë nga procesi i punës. Atëherë do fillojmë të marrim pjatën. Atëherë këtu kam përgatitur një reçel portokalli, që do ta shërbejmë për dekorin e pjatës. Atëherë. Okej. Okay. Do marrim pak sallat. Pak finok të prerë hollë. Do ta marinoj me pak krip, piper, edhe do t'i hedhim pak vaj ulliri. Japim një përzierje të lehtë. Sallatës dhe do ta vendosim në pjatë. Atëherë këtu kam bërë disa fileto portokalli, i kemi hequr pjesën e lëkurës portokallit dhe do ta shërbejmë për dekor tek pjata. Marrim filetot e portokallit, i vendosim në këtë mënyrë. Atëherë, këtu janë tre produktet e peshkut, si thash edhe më përpara. Këtu kemi barbunin, që e kemi lënë në vaj të marinuar për 24 orë dhe pastaj e kemi kulluar nga vaj, do ta marinojmë me pak vaj ulliri dhe limon, për t'i dhënë atë aciditetin e duhur pjatës. Atëherë do marrim limonin, do e presim në mes, do t'i kthejmë barbunët nga ana tjetër, siç e shikoni edhe vetë që janë të marinuar, jo të gatuar në tigan. Atëherë do t'i hedhim pak limon. Do t'i hedhim pak vajin e ullirit. I japim një përzierje të lehtë. Okej. Okay. Atëherë marrim filetën e barbunit e pastrojmë pak fare. I heqim dhe bishtin. E presim në këtë mënyrë për t'i dhënë formën sa më estetike, më bukur në pjatë barbunit dhe e vendosim sipër tek sallata që përgatitëm pak më përpara. Atëherë barbunin e heqim së mbaruan, do të filloj me karkalecat e frutave të pyllit. Edhe, si thash dhe më përpara, edhe karkalecat i kemi pjekur në krip, i kemi lënë të marinuar me fruta pyllit dhe pastaj i kemi vendosur në vaj ulliri. Atëherë, edhe karkalecat ju hedhim pak lëng limoni, i hedhim vaj në ullirit dhe i përzijim pak. Si që shikoni, karkalecat kanë marrë ngjyrën e kuqe, për se i kemi lënë me frutat e pyllit bashkë me vajnë që të marrin atë ngjyrën e kuqe karkalecat dhe do t'i shërbejmë me frutën e pasionit. Atëherë do marrim frutën e pasionit, do t'a presim në mes, ku duhet të marrim farat dhe lëngun e tyre. Me një lugë do heqim në këtë mënyrë. Do t'i hedhim pak vaj ulliri, pak krip, edhe i hedhim dhe pak lëng limoni. Dhe i japim një përzierje të lehtë frutës pasionit me kripën, me vajin, me limonin. Dhe i vendosim në këtë mënyrë. Dhe këtu kemi karkalecat.
Vendosim dhe një manafer. Dhe marim pak lule finoku për dekor. Për t'i dhënë atë ngjyrën e bukur pjatës. Atëherë, me dy ingredientet e parë kemi mbaruar, tani do fillojmë me salmonin. Edhe salmonin e kemi lënë në kripë dhe sheqer. Edhe pastaj e kemi tymosur. E kemi lënë rreth 24 orë në kripë dhe sheqer dhe pastaj e kemi tymosur me tallash qershie për t'i dhënë atë aromën e ëmbël. Dhe do ta presim pak holl salmonin. Presim dy fleta. Okej. I heqim pjesën e zezë salmonit. Që është pjesa edhe e lëkurës. Okej. Pastrojmë gjithmonë vendin e punës me një shpatullë. Ndimohemi dhe vendosim në këtë mënyrë. Do t'i hedhim algat e detit dhe vezët e peshkut. Tek kjo salca që kemi përgatitur është një salcë me soja, me lëng limoni, portokall dhe vaj ulliri. Është një salcë ftohtë për t'i dhënë edhe pak salcë karameli, për t'i dhënë atë ëmbëlsim pjatës. Atëherë, marrim algat, i vendosim në këtë mënyrë, marrim pak vezët e peshkut, dhe i hedhim dhe salcën që kemi përgatitur, dhe e vendosim në këtë mënyrë. Është një salcë shumë e mirë, e shishme, me vaj ulliri, soja, lëng limoni, portokall, si thash dhe më përpara, dhe kjo është pjata jonë përfundimtare, janë tre lëshmëri të peshkut, të marinuar me kripë dhe sheqer, të tymosur salmonin, barbunin me finok dhe portokall, dhe karkalesi me fruta pylli dhe frut pasioni, janë të gjitha produkte që i marinojmë kripë dhe sheqer dhe pastaj i lëm në vaj ulliri të marinuara. Dhe kjo është pjata jonë e ftohtë, dhe shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Shumë faleminderit. Kjo është receta jonë e dytë këtu në Hotel Suprem, ku do përgatisim një pjatë të ngrohtë dhe të ftohtë. Janë dy variacionet e tonit, e kemi quajtur pjatën 1-2, se është dhe ngrohtë dhe ftohtë. Atëherë, do fillojmë me pjesën e ftohtë. Atëherë, këtu kemi karpaçon e tonit, ku do ta marinojmë me pak kripë, piper dhe vaj në ullirit. E kthejmë dhe nga ana tjetër, jedhim pak vaj ulliri, prap pak krip edhe piper nga të dyja anë. Atërë, do t'a vendosim në këtë mënyrë. Atëherë, këtu kam përgatitur një pate ulliri. Kemi marrë ullirin, i kemi hequr mbërthamat dhe i kemi shtypur me thikë, ose mund t'a grim dhe në blender me pak vaj ulliri për t'i dhënë atë kremozitetin. Atëherë, marrim paten e ullirit e vendosim në këtë mënyrë. Këtu kemi avokado. Avokadon e kemi prerë në fleta në fillim dhe pastaj me një kopa past që bën në format e makaronave, e kemi bërë në formë shumë të vogël avokadon për t'i dhënë këtë formë si tip lule, shkall-shkall. I hedhim dhe e marinojmë me pak kripë piper. I hedhim vajin e ullirit dhe e vendosim, një e vendosim këtu dhe tjetër e vendosim këtu, ja.
Atëre, këtu kemi qepën turshi. Qepët i kemi zjerë me pak ujë, kripë, gjethe dafine dhe uthull, dhe i kemi hedhë dhe pak sheqer për t'i dhënë atë ëmbëlsin. Dhe i zjejmë, i ftofim dhe i lëm në vaj ulliri të marinuara, edhe me gjethe dafine. Atëre, marim një fletë qepet kuqe, e presim kubiket vogla, dhe e shpërndajmë te karpaccio e tonit. Në këtë mënyrë. Atëherë. Këtu kemi pak limon të grirë hollë merende dhe do ta shpërndajmë tek toni. Marim dhe salcën e mangos. Salcën e mangos kemi marrë mangot të pjekura mirë dhe i kemi grirë me pak vaj për të bërë krem dhe i kemi kaluar në sit për të hequr ato fijet e tepërta të mangos që kremi të jetë sa më kremoz dhe mos të ketë fije. Atëherë vendosim salcën e mangos në këtë mënyrë. Dy pika, marrim dhe pak lule për dekor. Dhe shpërndajmë në këto mënyrë. Ok. Atëre, me pjesën e ftohtë të pjatës kemi mbaruar, do fillojmë me pjesën e ngrohtë. Atëre, këtu kam përgatitur pak krem kosi me limon dhe do t'i hedhim pak vaj ulliri. Ok, do t'i hedhim edhe dhe pak lëkur limoni dhe me ndimin e një luge e trazojmë pak. Dhe do ta vendosim këtu. Atëre. Kjo është pjesa tjetër e tonit ku do kalohet në tigan me pak salcë teriyaki, do ta kalojmë tigan dhe do ta shoqërojmë me këto kërpudha të kapërdisura në tigan me pak vaj ulliri. Dhe do ta vendosim tek kjo pjesë. Atëherë ne kalojmë tek zjarret, të shikoni edhe procesin shumë i shpejt që do jetë rreth 2 minuta në tigan dhe është pjata përfundimtare. Mario është shefi i sushit që do kaloj tonin me salcë teriyaki siç thash edhe më përpara për recetën, do ta kaloj në tigan me pak salcë teriyaki dhe kërpudha do t'i kapërdisë shpejt e shpejt në tigan. Vazhdo Mario. Atëherë Mario po i hedh vajin e ullirit të jetë pak tigani nxehtë dhe do filloj me pjekjen e tonit. Pjekja e tonit do jetë shumë e shpejtë, se duhet që ta mbajmë rozë brenda. Do ta karamelizojmë me salcën e teriyakit. Siç e shikoni, 1 minutë në çdo faqe. Ok. Jep nxehtësinë e fortë në fillim për arsye që ti bllokoj të gjitha lëngjrat e tonit që mos të dalin nga vetja e filetos. E siç e shikoni, jep faqe nga të gjitha anët e filetos për të ruajtur edhe lëngjrat. Si që shikoni dhe toni ka marrë ngjyrën e duhur. Tani do t'a kaloj të tigani tjetër për t'i hequr ndyrën e tepër të vajt dhe tani do t'a karamelizojmë me salcën e teriyakit që ka bërë Mario më përpara. Si që shikoni, Shef Mario e ka karamelizuar pjesën e filetos tonit me salcën e teriyakit dhe do fillojmë me kapërdisjen shumë të shpejt të kërpudhave në tigan, ku do t'i hedhi pak vaj dhe do t'i kapërdisi shumë shpejt. Këto mund të konsumohen edhe krudo me pak limon, kripë dhe vaj, po ne kemi preferuar që
ti ka përdisi me pak vaj u liri për ti dhe në koma sa më shumë shie produktit dhe dhe ti shërben të këpjata me tonin. Atere Mario mund vazhdosh me ka përdisi e kërpudave, si që shikoni e ka nëzhe furtigani, dhe ti japim një skuqje shumë të shpejt. Vazhdo? Okej. Do t'i hedhim pak fare kryp. Si që shikoni, po marrin atë ngjyrën e floririt. Si që shikoni, ja. Tani do t'i heqim. Edhe do t'i vendosim. Dhe vazhdojmë me pjatën për ta përfunduar. Atere, e kemi marrë fileton e tonit dhe do t'a presim. Atere. Si që shikoni, e kemi ruajtur pjesën brënda roz dhe do t'a presim taljat për t'a shërbyrë. Atere. Do marrim pjesët më të bukra. Atere. Të vendosim kërpudat, e thajmë pak nga me një copë letër guzhine tonin, për mos lëshuar lëngjëra. Dhe fillojmë me montimin e pjatës. Pjedhim pak fare kryp. Dhe këtu kam përgatitur një vaj ulliri të aromatizuar me borzilok. E kam zjerë atë gjethet e borzilokut, i kam hedhur direkt në uj me akull për t'i ruajtur klorofilën, dhe pasaj i kam grirë me vajnë e ullirit dhe gjethet e borzilokut dhe kanë marrë të ngjyrë. Dhe do t'i shërbejmë për dekorin e pjatës. Do t'i hedhim pak salcë teriyaki tonit, do t'i hedhim dhe pak fare, dy fije fare susami. Dhe tani filloj me dekorin e vajt të borzilokut. Kjo është pjata jonë përfundimtare, si thash dhe më përpare kemi quajtur pjatën 1 në 2, që janë dy varietetet e tonit, të ngrot dhe të ftot. Këtu kemi pjesën e ftot carpaccio me salcë mango, avokado, pate ulliri dhe qep turshi, pak lëkur limoni, i marinuar me vaj ulliri, kryp, piper, kurse pjesa tjetër e pjatës është me një salcë kosti poshtë, një tarator i rivizituar, me kërpudha dhe fileto e tonit i ka përdisur në tigan me salcë teriyaki, pak fara susami dhe i aromatizuar me një vaj borziloku. Kjo është pjata jonë përfundimtare, shumë faleminderit dhe shpresoj të ketë pëlqyer.